është një zë i veçantë dhe krejtësisht origjinal në letërsinë shqipe që vjen nga Maqedonia e Veriut në vazhdën e atyre shkrimtarëve të njohur siç janë Kim Mehmeti, Lindita Ahmeti apo Salahedin Saliu. Ky është romani i parë i Nurie Emrullajt që vjen pas tre vëllimeve me poezi dhe titullohet Duhet të jetë dashuri dhe është fitues i çmimit Kadare për vitin 2023, një çmim që akordohet çdo vit nga Universiteti Evropian i Tiranës. Nurie, faleminderit që je në një grusht librash për të përcjell këtë roman që ka fituar këtë çmim të rëndësishëm, ndër më të rëndësishmit tani më në letrat shqipe. Ishte surprizë për ty, befasi, kënaqësi? E prisja? Përshëndetje Beti, faleminderit shumë për ftesën. Realisht të themi që ishte një befasi shumë e madhe për mua, nga vetë fakti se nuk tentova asgjë tjetër, përveç asaj që të jem, të them, në 10 finalistët që u përzgjodhën nga gjitha të dorëshkrime. Ndaj edhe momenti final ishte një nga surprizat dhe befasit më të mëdha, sepse është dhe proza e parë që unë po e provoj të shkruaj, ose po e shkruaj. Ndaj për mua që realisht e vlerësoj shumë. Kam dëgjuar që ti je shumë detajiste, pra shkruan, rishkruan, i kthehesh shumë herë tekstit, madje i rikthyer me qindra herë edhe këtij romani. Nuk të pëlqen asnjëherë vetja, je gjithmonë në kërkim të perfeksionit, të përsosmërisë? Ashtu është, edhe tani që e kisha librin në dorë, në versionin final, mundohesha që t'i shtoj diçka ose të gjeja se ku mund t'a kisha bërë më mirë. Është gjithmonë ekziston ajo që tek unë, edhe besoj se është edhe e mirë deri diku. Pra ti nuk hyn tek ata shkrimtarë që pasi kanë përfunduar shkrimin e një libri, nuk e lexojnë më, nuk i kthehen më asnjëherë. Jo, i kthehem vazhdimisht. E njëjta gjë ndodh me poezin, po me prozën ishte një proces shumë më i gjatë, sepse ka disa vite që e shkruaj, e rishkruaj dhe nuk i gjeja dot një fund, të themi, sepse më dukesh se sikur vazhdimisht kisha diçka për të thënë. Edhe momentin pra që kuptova se isha te finalistët edhe duheshte që ta dërgoja versionin final të librit, atëherë isha detyruar që paka shumë ta mendoj edhe pse kisha menduar sigurisht çfarë fundi mund të ishte, po sikur nuk më bëhej që ta përfundoja këtë libër. Nurie, kemi të bëjmë gjithsesi është roman, është një prozë shumë poetike. Një prozë madje e gjatë poetike. Pse kaq poezi në këtë roman? Sepse vetë jeta është një lloj poezie. Ashtu më ngjan. Nëse ne kemi atë qetësi në vetvete për t'i parë gjërat që ndodhin përreth, mund ta vrejmë, mund ta shohim se gjithçka ka lidhshmëri njëra me tjetrën. Është si një lloj melodie që zgjatet, që nuk ka fund dhe doja që atë që jam unë, nuk doja të tentoj që unë të jem dikush tjetër në prozë. Unë jam ajo që ashtu si e ndjej edhe ashtu e them edhe ashtu e provova dhe ta shkruaj këtë libër. Tani, ky është një roman që në një lexim të parë ngjan si një monolog i gjatë me veten i të një personazhi, të një vajze me shumë ëndra, me një dashuri shumë të madhe, ajo quhet Iris. Mund ta shpjegoni pak më shumë Irisin? Po, Irisi është një vajzë e cila jeton në një fshat, në një provincë, ku të themi që nga fëmijëria, sepse vepra fillon që në fëmijërinë e Irisit, pastaj në jetën e saj të rritur, të themi. Është qyteti i Wuhanës, një qytet që ti e ke shpikur, e ke krijuar vetë, po, ke trilluar. Po. Edhe është një vajzë që gjendet midis trazirave të ndryshme që ndodhin në përreth saj, të cilat mendoj se sigurisht çdo njeri që i kalon këto periudha rritje edhe kthjellimi edhe përballimi me të vërteta, të cilat jo sigurisht që nuk janë të dhimbshme, të themi, por janë pak të rënda për t'u përballuar dhe të duhet dikush që të flasë, dikush që të mësoj për jetën. Se me që vim kështu për herë të parë në jetë, na duhet një lloj doracaku që sigurisht është një njeri i cili na duhet të na udhëheqë në jetë dhe të na mësoj për gjërat që na ndodhin përreth. Dhe ky doracak, epiqendra e botës Irisit, përhumbja e saj, shndrohet një personazh me emrin Blu, një mashkull i cili duket sikur qëndron shumë lart se Irisi. Ashtu është, sepse duke marrë parasysh përvojat që i tregon,
do të thotë se ai ishte dikund tjetër dhe ishte larg asaj bote që Irisi mendonte se është e vërteta. Pra përballja e vetme që kishte me Blon ishte të mësuarit e së vërtetës se jeta ka shumë realitete. Dhe në një moment kur asaj bëhet sikur ajo ndoshta është e çmendur pse i mendon ato gjëra, vjen një njeri dhe i tregon se nuk është realisht ashtu si mendon ajo, se jeta mund të ketë shumë dimensione të cilat janë të pafundme dhe mund të jetojmë e të përjetojmë në mënyrat të ndryshme. Por, dimensioni qëndror e epicentra e romanit tënd është dashuria. Dashuria që jetohet në një realitet krejtësisht izoluar, duket sikur është një univers më vete, vite dritë larg realitetit të përditshëm që ne jetojmë. Ashtu është. Përse kjo zgjedhje për ta futur dashurinë në këtë inkubator? Ashtu është. Edhe siç lexuesit do ta shohin, e kam lënë të paqartë, a është kjo dashuri? A mund ta quajmë ne dashuri? Prandaj edhe vetë titulli është i atill. Pra dashuria ka shumë dimensione, ka shumë forma dhe realisht secilin në vetë e kupton. E kupton gjatë procesit të njohjes me dikujt se mund të jetë dashuri ose mund ta kuptoj pasi gjithçka ka përfunduar. Nuria ka shumë lot, vetmi, trishtim, shkëputje, prandarje, ribashkime, përqafime me mall, janë simptoma të një njeriu që është të huajzuar nga realiteti apo thjesht janë simptomat e dashurisë? Nuk e di. Ndoshta qëndron midis këtyre dy paraleleve. Por mendoj se gjithë jeta jonë kam dashur të tregoj se njeriu i sotshëm duket sikur vuan nga vetmia, por nuk e shpreh këtë gjë. Edhe nuk e di pse njeriu sikur i mungon guximi për ta thënë të vërtetën, për të thënë se si ndjehet, çfarë përjeton. Realisht kjo gjë mendoj se është vetë realiteti të cilin ne e jetojmë. Ndaj e kam zgjedhur që ta paraqes në këtë formë. Megjithatë, duke e shpjeguar dashurinë e çdekodifikon, e çmitizon, e kthen gjithsesi me këmbë në tokë. Po, ashtu është. Është një dashuri reale. Mund të jetë reale, mund të jetë edhe krejtësisht e trilluar, sepse edhe përfundimi, pra, është i atij. Vdekja e Blues. Po. Vetvrasja më saktë. Po. Është si të themi, rifillimi i asaj që nisi. Është një lidhje, një cikël, një rreth që e ka gjithë romanin në vetvete. Siç e tham, ke trilluar një toponim, pra qytetin e Ujhanës, një qytet që nuk ekziston. Megjithatë kam përshtypjen se kur flet për pozitën e gruas në shoqëri, në këtë qytet, krejtësisht tënden, kam përshtypjen se nuk është fort larg realitetit dhe shkruan për gruan aty. Shpesh më ngjan sikur i mbaj të gjitha gratë e këtij vendi mbi shpinë. Po, i mbaj sidomos ato të shtypura, të cilat gjithmonë janë të papranueshme kudo që shkojnë. Unë nuk jam si këto, por shpesh më pëlqen të sillem si e tillë. Një marrveshje e fshehtë që dihet dhe është përçuar si e tillë, brez pas brezi, gjithnjë ka munguar zëri i tyre në këtë vend. Pra imagjinoni disa gra shtypin gjuhën brenda gojës së tyre. Gjithmonë grua si thuhet, hesht dhe duro. Këtë e trashëgojnë të lindurat në përulje. Është kësisoj vërtet pozita e gruas ende në Maqedoninë e Veriut? Tani mund të jetë kjo se si thash është një proces shumë i gjatë që e kam shkruar. Dhe sigurisht lindin këto ndjenjat kur ti përjeton ose ndjen dhe të lind procesi i krijimit. Pozita e gruas tani mund gratë, mendoj se gratë të cilat shkollohen, dhe është shumë mirë që shkollimi të vazhdoj edhe më fuqishëm. Fitojnë pavarësinë e tyre, shkëputen nga ky realiteti i ngushtë që i ngërthen brenda katër mureve siç e përshkruan. Por ato të cilat realisht për fat të keq nga pozita të ndryshme që na kanë ndodhur, nuk kanë pasur mundësinë e shkollimit, të edukimit, nga ajo që unë kam dëgjuar që më është thënë, është realiteti. Nuria, si e sheh letërsinë shqipe që shkruhet në Maqedoninë e Veriut? E sheh si të shkëputur apo si pjesë integrale e letërsisë shqipe, vazhdimi i saj? Po, nuk mendoj se është e shkëputur. Mendoj se ne, pavarësisht kufijve,
toksor që i kemi, ose të hartës, realisht kufijt nuk ekzistojnë. Ne e kemi një vend lindje, është një vend, është e njëjta gjuhë, pra gjuha është ajo e cila e mban gjithë këtë kodin e të qenurit. Edhe lidhjen e pashkëputshme. Po, po. Ti gjithë librat e tu i ke shkruar në Shqip? Po, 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 në Shqip. Çfarë ndodh sot me letërsinë shqipe sipas mendimit tënd? Ekziston gjithmonë përfytyrimi ose perceptimi se sa më shumë vitet kalojnë, aq më shumë njerëzit i largohen letërsisë sepse jetojmë në botën e virtualitetit, të rrjeteve sociale. Çfarë ndodh me letërsinë sipas teje? Unë mendoj se njeriu ka nevojë për letërsinë, pavarësisht gjithë këtij virtualiteti apo gjithë kësaj që na duket se është e kamufluar nga gjithë kjo vetëm paraqitja ose dukja jashtme, njeriu, edhe pse mund të mos e thonë, por ato kanë nevojë. Dhe njeriu si i tillë ka nevojë jo vetëm për letërsinë, po edhe për artin në përgjithësi, sepse mendoj se shpirti vetëm ashtu mbetet gjallë. Ndaj letërsia mirë shkruhet edhe lexohet. Ti je pedagoge në Universitetin e Tetovës, mësuese gjithashtu. A lexohet letërsia shqipe, a arrin të depërtojë në hapësirat shqiptare të Maqedonisë së Veriut? Po, sigurisht. Ne jetojmë me këtë frymën, mund të themi se ne jemi shumë patriota më të zjartë kur vjen puna te Shqipëria, te letërsia, sepse ne jemi rritur edhe vazhdojmë. Pra, e kemi trashëguar këtë letërsinë, zakonet të gjitha. Ne jemi të pashkëputur. Shkruan autorja, por kam përshtypjen se shkruan Nuria vetë në faqet e këtij romani. Thonë që vetëm poetët shohin dhe ndjejnë ndryshimin më të vogël të motit, por harrojnë që edhe të vetmuarit e shohin motin. Ti si e sheh realitetin sot ku jetojnë shqiptarët e Maqedoninë e Veriut dhe apo bën sa duhet Shqipëria për ta? Është një pyetje, nuk e di, a mund ta kem aftësinë e duhur për të përgjigjur në këtë moment. Por besoj se me afërsinë që mund të tregojmë njëri me tjetrin, vetëm kështu ne mund ta njohim njëri tjetrin dhe mund ta pranojmë ndryshimin që mund të kemi, po dhe ngjashmëritë të cilat i kemi nga vetë ajo ADN-ja jonë. Apo e rrëfejn shkrimtarët kohën që jetojmë si duhet, si mendon? Se për shkakun ti nuk merresh fare me atë se çfarë ndodh në Maqedoninë e Veriut, je në atë botën, në botën tënde. Ke krijuar një botë tënde, siç e thash, jashtë realitetit. Po, por ka edhe elemente të cilat godasim, mendoj fort, sidomos në disa pjesë të caktuara. Ndaj duam, s'duam, realiteti edhe koha na bën që të jemi së qelë për atë që është duke ndodhur. Nuria, dhe unë dua ta mbyll me atë që shkruan ti dikun në një pjesë të romanit. Ne nuk jemi veshjet që mbajmë, por jemi fjalët që themi. Jemi reflektimi i fytyrës, shkëlqimi i syve. Jemi historitë që na prekin, mënyra si shtrëngojmë dorën, si e shohim diellin, si vështrojmë një mace e cila ngjitet këmbëve tona. Ja çfarë jemi ne, shumë të gjallë në sekondat që numërohen. Pra, një ftesë për lexim për Duhet të jetë dashuri nga Nurie Emrullaj. Faleminderit që ishe në një grush librash. Faleminderit shumë, Beti. Kënaqësi.